Segmenti Rrugor-Korçë-Voskopi është nështruar asfaltimit dhe puna po shkon drejt përfundimit. Rekonstruksioni i tij është pjesë e projektit në aksin Korçë-Voskop-Polen-Korçë, të financuar nga Qeveria Shqiptare dhe Ministria e Financave nëpërmjet Fondit të Zhvillimit të Rajoneve, i cili përfshin rehabilitimin total në të gjithë gjatësinë e tij. Inxhinieri i firmës kontraktore që po mbikëqyr punimet, Edmond Bitri, thotë se segmenti nga fshati Voskop deri te kura e Turanit përfundoi para disa ditësh, ndërsa punimet po vijojnë deri në hyrje të qytetit të Korçës. Kam bërë asfaltimi nga Voskopi deri këtu te ura e Turanit. Po vazhdon sot asfaltimi nga ura e Turanit në drejtim të Korçës. Dhe është asfaltuar nga Polena deri në Ravonik. Ka ngel edhe segmenti nga Ravonik deri në Korçë. Brenda muajit gusht, brenda 15 gushtit të marrin gjitha punimet e këtij objekti. Nga Voskopi deri te ura e Turanit është 5.5 kilometra. Dhe 3 km është 2.8 km është nga ura Turani deri në Korçë. Ky projekt me vlerë rreth 430 milion lek parashikon rikonstruksionin total, duke përfshirë dhe pajisjen me të gjithë elementët e nevojshëm për një rrugë me standarde, si plotësimi me veprat e artit, sinjalistikës apo ndriçimit. Rekonstruksioni i këtij segmenti do t'i vijë në ndihmë edhe turizmit, pasi do të lehtësohet qarkullimi drejt fshatit turistik të Voskopojës, ndërkohë që gjatë kësaj periudhe për të mos krijuar probleme në qarkullim, rruga është devijuar duke u pajisur me sinjalistikën përkatëse për të orientuar drejtuesit e mjeteve. Punimet parashikohet të përfundojnë në muajin gusht.